Dakor, nga situata politike në vende, do të flasim tani për situatën në Kosovë, duke referuar takimit më të fundit të 14 shtatorit mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, presidentit serb Aleksandar Vučić, por edhe deklaratave të ditëve të fundit në fakt, të Albin Kurtit kundrejt Miroslav Lajçak, por dhe përgjigjen që ka dhënë Bashkimi Evropian përmes Peter Stanos Albin Kurtit se Miroslav Lajçak nuk është i njohur, nuk mban anën e Serbisë. Të gjitha këto do të diskutojmë në këto momente në një intervistë me analistin serb Dushan Jjanjiç. Zoti Jjanjiç, përshëndetje, faleminderit që jeni në Euronews Albania. Mr. Jjanjiç, hello, thank you. Thank you very much for this interview. Translator this time. So, right. Okay. Atëherë, zoti Jjanjiç, fillimisht do të flasim për takimin e 14 shtatorit, ku nuk u arrit asgjë dhe si do ta cilësonit ju. Mr. Jjanjiç, first let's talk about the meeting of September 14, where nothing was achieved. How would you consider it? That's one of the episodes in something that is looking like tragicomedy. Ky është një episod i asaj që cilësohet si një tragjikomedi. Yes? And everything is known. Gjithçka është e njohur. Including the roles. Përfshirë këtu dhe rolet. Kurti, Vučić, Lajçak and other people. Lajçak dhe njerëzve të tjerë. Dhe në fund të ditës, në fund të ditës është ka vetëm një gjë të qartë. Yes? So? Why that is good? Because, everybody in the game could say, okay, we will continue to talk. Any kind of performance of dialogue is better than the dialogue will Gjithkush mund stop. të thotë që, dakord, mund të vazhdojmë në këtë dialog dhe dialogu të mos vazhdojë. Gjithkush mund ta thotë këtë. But in the reality, in the background of that game, por në we have realitet, the really serious backgroundi i këtij realiteti është shumë serioz. Institutional and security vacuum on the north of Kosova. Institucional në veri të Kosovës. And we have the political crisis in the relations between Serbia and Kosovo governments. Dhe ka një krizë politike tashmë të dy qeverive të Kosovës dhe të Serbisë. Which the last year became security crisis. It's not anymore political. E cila vitin e kaluar ishte edhe një krizë e sigurisë, jo vetëm politike. One more time, the last Mr. Jjanjić. From the April the last year, it was militarized by the attacks of Serbian demonstrators over the NATO soldiers, KFOR soldiers. Yes, dhe kujtojmë pra ngjarjet e në fund të disa muajve më përpara, ku pati dhe një përplasje dhe me forcat e NATO-s. The risk because of the situation in the world and the Russian war in the Ukraine and basically insecurity in Europe. Pra kriza që ekziston dhe situata në kufirin mes Ukrainës dhe Rusisë. The risk of any conflict, including the small conflicts in Kosovo, it's more higher than was few 3 years ago. Dhe rreziku për një konflikt tjetër tashmë dhe mes Kosovës dhe Serbisë në kufirin mes tyre është shumë më i lartë se çka qenë më përpara. Okay. But let's talk about this meeting. Why this result? I mean, do you think who is responsible for this result? Pra, përse ky rezultat, kush është fajtori, le të themi, ose kush ka përgjegjësinë? Yes, everybody, të gjithë. Looking, how to say, neutral and looking in the one fair way, we could say everybody who is involved in the game. Pra, gjithë ata të cilët janë përfshirë në lojë janë të përgjegjshëm, kanë përgjegjësinë e tyre. Por? But we have this so famous transfer of the responsibility. Yes. And the hires or the stronger, like European Union and states, they will never recognize and realize that they have some mistakes and some bad things. Now they are trying to transfer
the responsibilities only on the two addresses, Kurti and Vučić. Por janë dhe përgjegjësitë që ka edhe fuqitë e mëdha siç është Bashkimi Evropian, të cilat duket sikur fajin po ja transmetojnë dy aktorëve, pra Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić. Pra është dhe Bashkimi Evropian në këtë mes. And why they have the rights to do that? Because both players give so many arguments. Dhe pse bëjnë ata? Sepse të dy aktorët kryesor kanë shumë argumenta, kanë arsye, po? Basically, they dislike to achieve agreement. They like to prolongate the status quo crisis, which is not status quo, which, as I said, is the really security militarized crisis. And basically, both of them are escaping one thing, to have elections in Serbia and in Kosova. Dhe janë pikërisht të dy përgjegjës, si Aleksandar Vučić dhe Albin Kurti për këtë situatë, sepse ata po shmangin një gjë, zgjedhjet, si në Kosovë ashtu edhe në Serbi. And what is specific for Kurti? Ajo që është specifike për Kurti? I was talking about that so many months and years. Që unë kam folur për muaj dhe për vite. His policy of reciprocity by itself is risking, is dangerous, and plus, he's performing that is somebody who really control the situation not only in the North Kosovo by police, but also that they have the really strong positions in Kosovo society and in the international community. That is not right. Është sepse pra është kjo politika e reciprocitetit që po ndiqet apo që kërkon Albin Kurti, por që deri më tani nuk ka dhënë frytet e veta dhe që ka sjell këtë përplasje dhe me komunitetin ndërkombëtar. Mr. Jjanjiç, yesterday Prime Minister Albin Kurti has accused the mediator of the dialogue, Miroslav Lajčak, of taking Vučić's side. Pra një ditë më parë, Albin Kurti ka akuzuar negociatorin Miroslav Lajčak se ka marrë, pra është në anën e Albin Kurtit. What is your opinion about that? It's normal. That's one, expected moves in this game. You have to find some topics to not be guilty. Basically, Kurti is trying to transfer the responsibility toward the Lajčak. Kurti po I transferon, le themi, përgjegjësitë e tij tek Lajčak. Yes, but is this right? A është kjo lëvizje e duhur? Is this right, But Mr. Lajčak made so many mistakes. Lajčak ka bërë shumë gabime. And from perspective from Serbia, especially perspective of the Serbian nationalists, por nga perspektiva e serbëve apo të nacionalistëve serb, he is looking pro-Albanian, pro-Kurti, because he's tolerating Kurti so many months. Okay. Pra, just one moment. Pra, në anën, po ta shikojmë nga anën e serbëve apo të nacionalistëve serb, ai mban anën e Kurtit, këtu dhe për shumë muaj të tjerë, përpara. Okay. So, another question. Do you think, yes, but in your opinion, not only this meeting, but all this month, do you think Lajčak, Borrell, and the EU is on the side of Serbia? Pra, Lajčak, Borrell, Bashkimi Evropian, jo vetëm në këtë takim, po përgjatë gjithë këtyre muajve është në anën e Serbisë? I would try to say something really not general, but as lesson learned from this kind of the dialogues. Por dua të them diçka, jo në përgjithësi, por si një mësim nga ky dialog. And Vučić lost the orientation, the time. Kurti dhe Vučić e kanë humbur orientimin e kohës, sensin e kohës. And basically they are so far of the real interest of international community, especially tashmë janë shumë larg interesit të komunitetit ndërkombëtar, por edhe të NATO-s. I'm sure, knowing people and story, nobody expecting serious political dialogue and results.
But in this very moment, they will not tolerate insecurity, sending each day special policemen on the Nordist provocation. Pra, por Okay. Por ajo çfarë duhet të theksuar është se nuk duhet toleruar më kjo mënyrë, pra e cila do të sjellë edhe një pasiguri në veri të Kosovës, yes? That does not mean that they don't know what Vučić is doing. We had yesterday here the commander of KFOR who was clear that Serbia has... Yes, can you finish it? Yes? That Serbia has to arrest people who are now in Serbia who participated on the attacks over the NATO soldiers. Serbia have to... They are expecting that they will not tolerate to be late. No, just one more time. Serbia has to arrest? Just to understand? Demonstrators who in April attacked KFOR soldiers. Some of them are now in the prisons in Pristina, in Kosova, but the other escaped. Meaning they are insisting also on the responsibility of Belgrade for what? De-escalation of security crisis. Po, pra, janë një pjesë e atyre të cilët sulmuan forcat e KFOR-i, dhe këtu e kam fjalën për ngjarjet e fundit, janë në Burg, në Prishtinë. Yes? Okay. So if you are going on the big picture, and if you had the opportunity, which I had, to see, to listen, to participate on the consultation about the Western Balkan, you will see that people only worried about two hotspots, people around the world, especially in Washington and Brussels. The one is north of Kosovo, the other is Bosnia and Herzegovina. These are the two hotspots. And they are really ready. They are really ready to act to prevent conflicts, or also if conflicts, armed conflicts, will escalate, to stop them. That's something what Kurti and Vučić not accepting, but is really true. Yes, okay. Pra janë dy pikat më të nxehta aktualisht sot në Ballkan, që është Veriu i Kosovës dhe Bosnia-Hercegovina, por që Kurti dhe Vučić nuk po e kuptojnë ndoshta, nuk po e kuptojnë se si është realisht situata në këto dy zona. Konkretisht për Kurtin dhe për Vučićin bëhet fjalë për Veriu i Kosovës. And one last question, Mr. Jjanjiç. About this dialogue, do you consider it a failure, dialogue between Kosovo and Serbia? And, for example, would rather be another format? You know, from 2017, this is the hospital. The dialogue is really sick, seriously sick. Ky dialogu është realisht i sëmur. Yes? We have so-called shock therapies. One of that shock therapy was acceptation of these French-German proposals. Por që një farë terapie, le themi, ka qenë ky propozimi franco-gjerman. But really, the dialogue still is not on the level of, how to say, trust two sides. Gjithsesi, dialogu ende nuk është në nivelin e besimit në të dyja kahet. And they basically did not move ahead. Dhe nuk ka ecur përpara. To be clear, they are talking so much. They are talking about communism, about the future, which will never come. Flasim për komunizmin, për të ardhmen, por nuk flasim për problemet reale. The existing problems are so strong confrontation. Also, they hate speech, because that is not dialogue. That's for time to time really unfair, no gentlemen's, how to say, fights. They have to stop that and to try to look to stabilize peace. Pra duhet ta ndalojnë këtë zënkën e tyre që nuk u takon dy gentlemenëve, por të ecin përpara.
Mr. Jjanjiç, thank you very much. Thank you very much for this interview. It was a pleasure. Faleminderit shumë zoti Jjanjiç, ishte kënaqësi t'ju kishim në këtë intervistë. Welcome. Faleminderit.